Do të jem në fakt edhe me kolegun Arsen Rusta. Është gati Arsen, përshëndes. Edhe ai dha paktën nga sot 4 dhjetor 2020, por me një mandat i cili nis funksionin juridik prej 5 janar 2021, kemi përbërjen e re të Këshillit të Emërimit në drejtësi, një organ mjaft i rëndësishëm për përzgjedhjen e gjyqtarëve kushtetues, një proces i cili vazhdon, ka një diskutim, ka nëse mund të themi përparim, por edhe përparsim në situatën për përzgjedhjen e kandidatëve. PKD aktuale pritet këtë një mbledhje të rëndësishme. Reporteri Zion ka raportuar pak ditë më parë se brenda datës 15 dhjetor do dërgohen listat me 3 anëtarë të cilët kanë fituar të drejtën dhe kanë plotësuar kushtet për qenë gjyqtarë kushtetues, me syrin Sonila Betja, Altin Binaj dhe Aleksander Toma. Por le ndalemi pak tek shorti i ditës së sotme, i hedhur nga presidenti i Republikës me praninë edhe të vëzhguesve ndërkombëtar për palëve të interesuara. Nga gjykata kushtetuese do të kemi 2 anëtare, do të jetë Marsida Xhaferllari, një gjyqtare e cila pati diskutim në presidentin e saj, pati edhe debat publik, por u përfshi dhe politika. Nga ana tjetër është Elca Toska dhe Fiona Papajorgji do të jetë zëvendësuese. Aktualisht këto emra zëvendësojnë Vitore Tushën, drejtuesen e gjykatës kushtetuese, por e drejtuesen e Këshillit të Emërimit në drejtësi, pas largimit të Ardian Dvoranit, pasi humbi statusin e gjyqtarit. Ervin Pupa është antar përfaqësues nga Këshilli i Emërimit për Këshillin e Emërimit në drejtësi nga gjykata e lartë, dhe Ilir Panda do të jetë antar zëvendësues. Tu kishim në short, kishim edhe emrin e gjyqtarit Sokol Sadushi, i cili është kryetar në detyrë i gjykatës lartë. Nga prokuroria përgjithshme në fakt kishte një short me interes, pasi për herë të parë futi emrin për të qenë pjesë e Këshillit të Emërimit në drejtësi, kryet prokurori Olcian Çela, i cili e kërkoi mandatin edhe për gjatë vitit 2020 aty ku zëvendësoi ish kryet prokurori Arta Marku, por KD vendosi, meqense zonja Marku ishte zgjedhur më parë dhe kishte një mandat në zhvillime sipër, ja la asajt mandatin, nuk e zëvendësoi me zotin Çela, por këtë herë edhe shorti nuk është treguar bujar me të dhe ka zgjedhur Adnan Xholi, një emër apo një personazh i rëndësishëm për prokurorinë shqiptare, ka qenë drejtues i krimeve të rënda dhe drejtori i lartë në prokurorinë e përgjithshme. Prokurori Kujtim Luli është zëvendës. Kujtoi këtu që Kujtim Luli vetëm një ditë më parë u certifikua edhe nga Komisioni Pavarë Kualifikimi duke kaluar vettingun me shumicë të votash. Astrid Kalaja, Elona Toro janë antar nga gjykata e apelit, pasi kujtoj këtu përbërja e Këshillit të Emërimit në drejtësi vjen nga gjykata kushtetuese, prokuroria e përgjithshme, gjykata e lartë, gjykata e apelit dhe prokuroria e gjykata e rrethëve siç është Tirana apo të tjerat, si dhe me antar nga gjykata administrative. Le ndalemi tek emrat që vijnë nga prokuroria e gjykata e apelit nga Tirana. Kemi Gjon Fushën antar, Gen Xholi antar dhe Klan Zeka është zëvendësues. Rilinda Selimi është antare nga gjykata administrative dhe Gentian Xhelili është zëvendës. Janë këto 9 antarë të Këshillit të Emërimit në drejtësi, të cilët prej 5 janar 2021 do të marrin në mandatin një vjeçar për të zgjedhur më pas emrat e tjerë që do të zëvendësojnë antarët apo vakancat e gjykatës kushtetuese. Po ajda. E kemi rezauruar, çfarë ndodh tani pas këtij procesi, çfarë do të ndodhë në 2021-shin? Pas asnjë muaji. Atëherë për në 2021-shin këto 9 emra do të marrin diku më pak se një muaj, do të marrin detyrën, do të konstituohet KD për 2021-shin. Kujtoj këtu që aktualisht jemi me mandatin e 3 të Këshillit të Emërimit në drejtësi, është një institucion i reformës në drejtësi që ka nisur për herë të parë në vitin 2018, më pas në 2019 dhe aktualisht në 2020, pra është reformatimi për herë të katërt nëse mund të themi KD-s, por do të marrin mandatin një vjeçar në 5 janar 2021. Mandati antarëve të Këshillit të Emërimit në drejtësi është për një vit, por në rast të zëvendësimit, largimit, dorëheqjes, shkarkimit apo situatave qoftë të paparashikueshme, secili prej antarëve të zgjedhur ka dhe zëvendësuesin për mos të bllokuar procesin e Këshillit të Emërimit në drejtësi, i cili po ashtu ka pasur një debat ku ka përfshirë edhe Komisionin e Venecias, a duhet të jetë apo jo i pranishëm në mbledhje antarja avokatit popullit, dhe Venecia deklaroi se duhet të jetë dhe tashmë avokati popullit është i pranishëm në tryezat dhe diskutimet që bën Këshilli i Emërimit në drejtësi ku përzihet antarët. Antarët më të fundit të përzihen nga Këshilli i Emërimit në drejtësi dhe certifikuar janë Sonila Betja, Aleksander Toma dhe Altin Binaj, të cilët pritet që së shpejti pas pikëzimit dhe klasifikimit në renditjen e tyre ti dërgohen si organe emërtese parlamentit dhe presidencës për të zgjedhur 2 nga 3 kandidatë të cilët do të plotësojnë vakancat e gjykatës kushtetuese, duke bërë këtë gjykatë të shpresojnë brenda vitit me 6 anëtarë. Ndërkohë, edhe një moment tjetër, Arsen, nëse kjo sigurisht që është rezauruar dhe tek emrat që kanë sfikatur u ndale, kështu që e quajmë të tillë, përveç se do të jetë në faqen tonë zyrtare shqiptare.com.